Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İkran than Seleme bin Dinarit, Allahu e më shiroft, një alim për alimeve. İkran than, a nuk shikon se çmimet janë rrit? A nuk shikon se çmimet janë rrit? Çmimi i bukës, i grurit, i orizit, a janë rrit çmimet? Si që janë rrit edhe tash çmimet, dhe nga e cila gjë njerëzit ankohen, po gjithashtu edhe friksohen. Sepse shejtani, armiku më i madh i njerëzit, ai fut frikë në zemrën e njerëzit për varfëri. Njeriu ka frikë të mos bëhet i varfur. Për shkak se nëse bëhet i varfur, do t'i mungojnë mundësitë, do t'i mungojnë kushtet. Pra nuk do të mund të jeton jetën si që jetojnë të pasurit, po gjithashtu edhe gajlja deti për fëmijët në përgjithësi. Pra i kanë thënë Seleme bin Dinarit, a nuk shikon se janë rrit çmimet? Seleme bin Dinari është përgjigj, ka thënë kështu: shikoni se si kanë mendu dietarët dhe si mendojnë. Shikoni se gjeneratët e më pashme se çfarë përgjigje kanë dhënë. Ka thënë: ai i cili të furnizon, na furnizon kur çmimet janë të ulta, i njëti është ai i cili na furnizon kur çmimet janë të larta. Pra, qofshin gjërat të shtrejta apo lirë, është i njëti Allahu i cili na furnizon. Ai i cili të ka furnizon kur buka ka qenë 10 dinar, është i njëti i cili të furnizon kur buka është 50 denar. Andaj, mos e pakso dhe mos e hub bindje dhe Allahu të barek jo të ala, se Allahu është furnizus i unë, dhe se robi do të mundet të hike prej nafakës të ti, atëherë kur do të mundet të hike prej vdekjes. Pra, sa mundet njëri të hike prej vdekjes, atë që dhe mundet të hike prej nafakës të ti. Nuk ka njëri që nuk do të amerë në fakën e ti. Pa marë parësysh shmimet sa janë, qka janë. Pa marë parësysh, por bindjen mos ta humbish. Bindjen ta kesh të fortë dhe Allahu te bareke ve teala, se në fakën, riskun, në jep i madhi Allah. Shëndetin, në jep Allahu. Jetën në ka falë Allahu. Vdekje në jep Allahu. Andaj i bindur dhe në Allahun, dhe se Allahu dhe të jep, dhe të ndihmon, dhe të forcon, dhe të shëron. Lusë Allahu në zëgjel, që Allahu me në fakt të halalit të në ushen dhe të në furnizon. Wa akhiru dawanan, elhamdulillahi, rabbil alemin.